Disona të përshëndesë, flasim për fluks në urgjencat e Elbasanit. Sa persona në ditë paraqiten atje për të marrë ndihmë mjekësore? Ju përshëndes, numri i personave që paraqiten për të marrë ndihmë mjekësore pranë urgjencës së Spitalit Rajonal të Elbasanit arrin deri në 200 përgjatë 24 orëve. Është një numër i konsiderueshëm dhe sipas mjekëve që shërbejnë në urgjencën e spitalit, të paktën dy janë nga faktorët kryesorë që po ndikojnë tek komplikacionet shëndetësore tek ata pacientë të cilët paraqiten pranë urgjencës për ndihmë mjekësore. Së pari ka të bëjë kontakti me persona të cilët janë takuar gjatë festave të fundvitit dhe kanë qenë mbartës të viruseve stinore. Mm-hmm. Dhe së dyti, faktorët duket se kanë të bëjnë me kushtet atmosferike dhe kryesisht me uljen e ndjeshme të temperaturave që jemi duke kaluar në këto ditë të para të 2024-s. Mjekët thonë në fakt se numri i pacientëve është i konsiderueshëm për shkak të tyre të dy faktoreve dhe deri diku edhe për shkak të neglizhencës së vetë personave që tregojnë për të mos u kujdesur për shëndetin e tyre. Janë të shumtë dhe thuajse nga të gjitha grupmoshat personat që paraqiten për ndihmë mjekësore pasi e njëjta situatë. Pse thua neglizhencë, Edisona? Pse quan një neglizhencë të vetë pacientëve? Çka do të thotë? Tolerojnë simptoma edhe pse janë të agravuara, nuk marrin mjekimet, nuk shkojnë në spital? Këto, por ndër të tjera edhe grumbullimet që kaluam, sidomos gjatë festave të fundvitit, ku pjesa më e madhe festoi me familjarë të cilët erdhën nga jashtë vendit dhe duke qenë se në vendet fshinje numri i personave të prekur nga gripi ka arritur në shifra shqetësuese, një pjesë emigrantëve që u kthyen në vendin tonë për të kaluar festat e fundvitit, gjithashtu ishin të infektuar dhe si rjedhoi u infektuan edhe familjarët me viruset e stinës, pasi duhet të në që janë virozat të stinës, që ka priteshin deri diku, por që ajo që mbete deri në i farë mënyre surprizuese është shifra që ka arritur relativisht e lartë, pasi në raportimet edhe vitet e më parshme gjatë muajve të parë të viteve, nuk kanë qenë asnjëherë ka ishte larta sa në 2024-ën, por që të gjithë ata që paraqiten në urgjenca, si pas mjekëve specialist, janë persona që jo të gjithë ka nevoj për ndihmë mjekësore të specializuar, madje ata që kanë simptoma të lehta, nuk është e nevojshme që të paraqiten drejt urgjencës për ndihmë mjekësore, për shkak se aty mund të rrezikojnë që shëndeti i tyre të përkeqësohet në rast se bie në kontakt me persona të tjerë të cilët mund të jenë gjithashtu edhe bartës të COVID. Ka persona edison që paraqiten urgjencë me komplikacione, pra le të themi me një gjendje më të rëndë. Po, ka dhe personat të tillë, janë kryesisht personat të cilët kanë sëmundje kronike dhe që vuajnë nga sëmundje të pashërueshme, të cilët në kontakt me virozat e stinës, shëndeti tyre përkeqësohet dhe mjeku në fakt na ka konfirmuar se edhe shtrimet spitalore janë rritur si pasoj e komplikacioneve. Pasi këta persona duhet jenë ata të cilët duhet kenë më tepër kujdes, sidomos gjatë kësaj periudhe në mënyrë që të shmangin komplikacione të mëtejshme në shëndetin e tyre, duke qenë se kanë edhe sëmundje bashkëshoqëruese. Ndërkohë, ti e ke marrë një intervistë dhe ke pyetur shefin e shërbimit të urgjencës, doktor Irgys Micin. E ndjekim në këtë moment se çfarë ai thot për këtë situatë. Shërbimi në vitit të ri, ne pamë një fluks të përgjithshëm i cili paraqitej me simptoma të ndryshme, pacientët të vinin me status febril, të cilat janë formave virale, gjithashtu edhe enteroviroza me diarre, të diella. Në këtë fillim vit kemi dhe raste të cilët janë të bashkangjitur problematikave të ndryshme të tilla si viroza dhe raste të cilët janë me probleme kardiake, me hipertension, të cilët në mbas festave të ndikon nga festa të cilët mund të kenë abuzuar me ushqimin ose edhe me alkoolin. Fluksi vjen më shumë dhe paraqitet në urgjencë. Kemi raste të ndryshme, deri të 200 raste të cilët 24 orë, edhe kjo ka një
ka një rritje shumë, domethënë, të gjithë domethënë pacientët, në fillimisht duhet të paraqiten në qendrat shëndetësore, të cilat dhe ato janë gatishmëritë këtyre, kështu edhe urgjencat nuk kanë flukse të tepërta. Pra, këto simptomat përgjithshme, sidomos status febrile etj., mund të trajtohen, pra, të cilat janë të menaxhueshme, pra nuk kemi dispne ose raste të cilat hyn te emergjencat të qiame pasore fatale, por një temperaturë e thjeshtë e tjera mund të paraqiten në qendrat shëndetësore. Dhe sona Skënderi, unë të falenderoj për raportimin tënd të drejtpërdrejta nga Elbasani. Faleminderit.